I vetmi treg i fruta perimeve në qytetin e Durrësit është kthyer në një shqetësim të vazhdueshëm për konsumatorët. Mirëmbajtja e tij lë shumë për të dëshëruar. Jo vetëm qytetarët që frekuentojnë çdo ditë e vënë në dukje këtë fakt, por edhe vetë tregtarët që ofrojnë produktet apo prodhimet e tyre në këtë ambient. Ka për të dëshëruar shumë, që nga mbulesa lart dhe poshtë ka për të dëshëruar shumë bile. Domethënë nuk është natyralsinë e dukur për punën e cilësisë ambientit. Absolutisht jo. Po pse se ka 10 vjet që bë kjo mërkatu, s'ka vendor dikush asnjëri fare. Çish jasht, nuk hap dot gojë në punën që ka. Po ju paguani taksa? Paguim taksa, po pa taksa paguim. Në rregull nëse po problemi s'kemi kushte ndonda kësaj të. Pistiku bë. Ndonse ky treg ditën e hënë që ndroni mbyllur për t'u pastruar, gjendja e tij mbetet e njëjtë. Tregtarët që shesin brenda këtij ambienti pohojnë se i paguajnë rregullisht detyrimet. Sipas tyre, përgjegjëse për këtë situatë është bashkia e qytetit. Po kush? Ka institucione këtu, bashkia është kryesor baza. Ka edhe një administratu që për mua është e paaftë që të merret me menaxhimin e këtij institucioni këtu. Me menaxhimin dhe un po bëj tregtar i vjetër, të paktën 17-18 vjet, mos them edhe 20. Edhe e njëjtë gjë të paktën 100 ditë para që për kjo markator këtu nuk është vendosur fare. Për këtë si që është e ku ven lekët edhe si kush meret me administrim e tyre, këtë e ditë tjetër kush. Thjesht unë jam një tregtar këtu, kam një banak dhe kaj. Dore ka bashkia, ose përgjegjësit që është. Përgjegjësit që është, asë përgjegjës ka, asë një isë ka, asë shumë vjeri fara. Vedë morën të lekërë se i kënë shpi. Kemi asë loj e shumë fara. Që të është, plumë të këmplet, nuk hap të të gojnë. Një situatë paradoksale, pasi kësaj here shqetësimi përforcohet nga tregtarët që e pohojnë vetë rrezikun që i kanoset konsumatorëve, një kampanë alarmi e cila duhet dëgjuar përpara se të jetë vonë. Të gjithë qytetarët që vijnë deri këtu nuk duhet deri në mallin që është i lagur, sepse mbushën kovat që ndar, rrin kovat aty. A hyn mirë brenda, a pin mirë ujë, a matet, a vazhdo vaj gjoja, prandaj qytetarët nuk do të blejnë as karrot, as sallatën të lagur. Kjo është e më kryesore që Asë për shtetësijës ka, asë loj kontrolë nuk ka, asë loj gjojë nuk vjetë. Unë që ditëm, të dikush të përgjigjët, për këtë loj shtetësijës, për këtë loj malë që është. Dikush të divej i vujt, i diqka. Jo këshu, ka për gjithë të salatë dhe fotërë, së ku moshë të e kovë, së ku së moshë zodi me veshtë.